Policia ka vënë në prang nga pronari në objektit në ndërtim, ku aksidentuan dhe mbetën të plagosur dy punëtorë të premtën në ishull Lezhë. Sipas Bluve, specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Lezhë bën arrestimin në flagrancë të shtetasit GD 62 vjeç, banues në ishull Lezhë. Ky shtetas kishte punësuar për ndërtimin e një objekti banimi, shtetasit IR dhe SR, banues në Kosovë, të cilët punonin të paregjistruar në objektin që ishte në shkelje të lejes ndërtimore. Në materialet në ngarkim të 62-vjeçarit të arrestuar, ju referuan prokurorisë rrethi gjyqësor Lezhë për veprimet të mëtejshme. Para ditën e së premtes, shtetasit IR dhe SR u aksidentuan në punë pasi soleta objektit ku po punonin u shemb gjatë hedhjes së betonit.